Përshëndetje, si që më vonun, dihet këmë abet jim. Shpresoj të keni kaluar një javë të kënaqshme, një javë produktive dhe me shumë seks dhe me shumë apps. Dita ime ka qenë një tmerr i vërtet faktikisht, megjithatë nuk do zgjatemi, jemi këtu për të bërë qef dhe unë do ta shijoj këtë life-in që bëj çdo premte, sepse unë faktikisht e shijoj life-in që bëj çdo premte. Nuk është se domo nuk e bëj vetëm për punë, për mua është pasion është çdo gjë tjetër. Kështu që nuk po kaloj këtë jetë ime personale, po dua të dëgjoj çfarë keni bërë ju në gjë interesante, se tani është bërë kjo gjë që është bërë që unë faktikisht po mësoj dhe unë nga ju dhe më dalin idera plot edhe në momentin që shoh ato, në momentin që shoh ato mesazhet tuaja apo komentet më vë në punë imagjinatën logjike. A ka një limit morali që kur femra ka orgazmat e shumta, domethënë dhe çfarë bën kjo për lidhjen? Ishte një nga pyetjet, i sqaroj më tepër sigurisht. Ishte tjetra që si munden meshkujt të kenë shumë orgazma? Kjo ishte shumë intriguese faktikisht, po kjo do doj një episod vetëm të vetin. Një pyetje që më ka shkruar së qeshur ishte që si ta marr vesh nëse gruaja ime e pëlqen me gjithmonë penisin tim apo jo. Kjo ishte fantastike faktikisht kjo tjetra. Tjetra ishte pyetjet faktikisht si duket janë marrë është marrë dhe një shkak nga java e shkuar që u bë një pyetje për punë virgjërisë, humbjes së virgjërisë së vonshme dhe ishte ideja domethënë që a është çka ishte kjo pyetje, kjo ishte a ka frikë të humb virgjërinë dhe si t'ja bëj, ishte një nga pyetjet dhe si ta humb virgjërinë një 27 vjeçare kur meshkujt mendojnë se është shumë punë për ta dhe ata trëmben. Këto ishin pyetjet që më janë bërë kësaj jave që unë zgjodha për t'ju dhënë përgjigje. Të shoh edhe një minutë a do më dalin apo jo këto. Oh, tani shikoj. Perfect. Shumë mirë. mirë mbrëma, do më dhjumë shikoni mua, unë shukë e juve, kjo është nga fantastika atyre. Shumë gje mirë. Kështu që, pa humbur kohë, t'i adresoj këto përgjigjet që kam për të dhënë faktikisht për momentin. E para, a besoj tek masturbimi? Do bënte një diferencë në qoftë se do thoja që nuk besoj tek masturbimi? Do më thënë gjithë ju që më ndiqni, do ndaloni të masturbuari? Çfarë reagimi do kishit, do më thënë për këtë gjë? Në qoftë se unë do them që jo, nuk besoj se besoj te masturbimi. Për mua, unë nuk besoj te masturbimi, nuk besoj se është i duhuri. Ju që e bëni, thjesht ndaloni, mos e bëni më, nuk duhet bërë. E di që nuk do më besoni për erëse, sepse unë kam folur për këtë gjë, kështu që kjo ishte thjesht një shaka. E vërteta është që po, besoj te masturbimi. Sigurisht, do me thënë, pa tjetër. Kështu që një duar drokitje për masturbimin, kështu që nuk duhet vdesi masturbimi, pra kjo është ideja, të mos vdesi masturbimi, unë vdes si Tinkerbelli, unë vdes për Tinkerbell, dhe kam të preferuar, kështu që Tinkerbelli vdi, kështu që ne mos ta lejmë masturbimin vdesi, ishte shaka idiote, kjo nese. Ideja që unë kam për masturbimin, pra, si, çfarë mendoj për masturbimin? Nuk mendoj që është i dëmshëm, nuk mendoj që ka probleme, që është sjell probleme shëndetësore, jam bërë 1.001.000 studime që japin dhe të mirat e masturbimit, nuk do shkojnë atë, nuk do shkojnë atë prizëm, pra nuk do shkoj atje ku përshëndetje. Nuk do shkoj pra atje që jo, ke parasysh të mirat e të këqija të kjo ajo. Tashi, çfarë besoj? Besoj që kur bën vrap për shembull, edhe të bën të ndihesh mirë, vazhdon të bësh vrap edhe të ndihesh mirë edhe ta mbash trupin në formë. Ama besoj edhe tjetër që mund nisësh vrapin këtu, edhe mos ndalosh asnjë sekond derisa të biesh në tokë i vdekur, domethënë, kështu që janë këto ndryshimet që dua t'i jap me shembull. Ka qenë një film bile, shumë i lezetshëm, vite përpara, unë do kem qenë shumë e vogël ose shumë e re, për punë kërcimit që ishin në një konkurs kërcimi, pra filluan të kërcenin edhe nuk do të ndalonin, edhe derisa, domethënë me javë të tëra kërcenin, mbeti një, domethënë çift në këmbë edhe tregonte se si vdisnin gjatë rrugës. Domethënë kjo është ideja. Tashi, pse e thash unë këtë? E di pse e thash, sepse e kam thënë shumë herë të tjera. Për meshkujt faktikisht, tani po i referohem meshkujve, po jo se do ta bëj këtë gjë, do ta bëj këtë gjë edhe për femrat. Në rast se keni atë kapjen e vdekjes, se quaj unë atë, kapjen shumë dhe vazhdimin me dorë, tërkohës, do më thënë, kjo është ideja, që në qofë se e keni mësuar trupin me këtë gjë,
e keqja e kësaj është domethënë se është stimuluar jashtëzakonisht trupi me këtë lloj lëvizje. Pra, varet, keni këtë lëvizjen e fortë, keni dorën e majtë, keni dorën e djathtë, keni lubrifikant, keni pa lubrifikant. Unë ajo që do sugjeroja me gjithë shpirt është ajo që duhet të variohet rutina në këtë gjë. Pra, sa po e thash, domethënë, në rast se e keni mësuar me atë kapin e vdekjes, dhe vetëm këtë lloj lëvizje, pra vetëm me këtë lloj lëvizje stimuloheni dhe arrini të prisheni, dhe këtë e bëni për gjithë kohës, kjo është diçka që ju dëmton në prizmin që vagina nuk e bën dot këtë lëvizje. Nuk ka se si domethënë vagina ta kapi kështu fort edhe ta shtrëngojë edhe ti lëvizi. Domethënë nuk është kjo lloj lëvizje, mbas ose bëj shumë bukur tani, po nejse. Kështu që vagina nuk e performon dot këtë as. Seksi oral nuk e mimikon dot këtë lëvizje, as seksi anal nuk e mimikon dot këtë lëvizje. Kështu që në rast se ky është i vetmi stimulim me të cilin jeni mësuar që të arrini në orgazm, atëherë këtu është lajmi i keq, pra dhe këtu them unë që varioni me rutinën, pra nëse keni dorën e djathtë, e keni atë forcë dhe vazhdoni, kaloni ke dora majt, kaloni ke lubrifikanti, kaloni me pal lubrifikant, më arrini që të keni një variacion për këtë gjë që trupi të mësohet me shumë lloje stimulimesh, sepse kur vjen puna pastaj për të kënaqur partnerin, tash edhe njëherë pra nuk arrini dot ta performoni dhe ju vajzat e njëjtën gjë. Në rast se arrini orgazëm vetëm nga prekja e klitorit, domethënë thjesht ta merrni klitorin dhe ta bëni me këtë lloj lëvizje, domethënë poshtë lart, poshtë lart, poshtë lart derisa ta fërkoni ose të keni këtë grinding motion, domethënë këtë lëvizje kështu që të fërkoheni fort. Atëherë vetëm nëse kjo është e vetmja mënyrë që ju stimuloheni, atëherë është shumë e vështirë që të dilni nga kjo rutinë dhe të përgjigjeni stimulimeve që mund mos jenë të njëjta, pra mund të jenë pak më të lehta, mund të jenë më të ndryshme, mund të jenë variacioneve të ndryshme. Kështu që ajo që të sugjeroja ishte që kam thënë që këto lloj zakonesh nuk duan shumë, domethënë duan pak punë, duan pak vullnet, duan pak dedikim, por nuk është se nuk hiqen ndryshe. Ekzagjeron pak ti me fol me indirekt. Ekzagjeron pak me fol me indirekt, nuk e kuptova këtë. Kuqezi. Aha, kuqezi po. S'më shkoi mendja po. Kështu që kjo ishte ideja, pra që ky lloj stimulimi pra është shumë i vështirë për të mimikuar, kështu që në rast se keni këtë lloj problemi dhe nuk arrini të stimuloni, të prisheni me partnerin pasi ju është mësuar trupi, jepeni një stop kësaj gjëje. Pra, e di që do dedikim, e di që merr kohë, e di që është e vështirë, por mundohuni që edhe, shiko, edhe mund bëni seks edhe mund mos vini, domethënë mund mos arrini orgazm, një herë, dy herë, pesë herë, do e bëni, por mbas disa kohëve që kjo gjë është adresuar, do arrini ti riktheni këto reflekse, pra që mund të stimuloheni edhe me gjëra të tjera. Pra kjo është ideja. Këtu jam kundra masturbimit në një lloj stimulimi. Nuk jam kundër masturbimit. Nuk mendoj që është i dëmshëm, nuk mendoj që ka asnjë nga ato mitet që ekziston, absolutisht nuk e mendoj këtë gjë. Ama mendoj që duhet i dhën kohë dhe në rast se jeni mësuar me një variant konkret të stimulimit, atëherë jepini kohë, investoni kohë të paktën disa javë, një muaj ose më tepër, mund të performoni seks edhe po që se nuk arrin orgazm, të paktën një periudhë kalimtare që kjo gjë pra do zhbëhet dhe do arrini të përgjigjeni ndaj stimulimeve të tjera. Kjo është kur bëhet pra problem, këtë deshatoja. Këtë kisha për përgjigje për këtë lloj pyetje. Qyteti flamurit i Farah. Sa zgjat seks me një femër për orgazm? Zgjat 60 sekonda, mund të zgjasi edhe gjysmë ore. Kështu që tani ka dalë ai womanizer, është një vibrator që normalisht faktikisht thuhet që të jep orgazm në 60 sekonda, ai që ka mundësi për që e kam provuar faktikisht ta jep në 60 sekonda orgazmin. Unë nuk jam shumë fan se që ta kem orgazm në 60 sekonda, do doja që të isha një çik më e gjatë, më e stimuluar, do doja disa lloj eksperiencash. Megjithatë e mira për vajzat është që mund të kenë shumë orgazma. Dhe kjo është fantastike, domethënë. Dhe kjo ishte një nga pyetjet që seksi të zgjat jetën, po sigurisht. A ka më kënaqësi në anus apo në vagin? Të dyja janë kënaqësi, po ti bësh ashtu siç duhen. Ka stile, ka metoda, ka po të vësh tamam energjinë e duhur ke kjo gjë, e realizon jashtëzakonisht si në anus ashtu edhe në vagin. How about she comes several times and you can't come? kjo faktikisht që nga pyetja më serioze,
Po, ishte një nga pyetjet për shembull që ishte kjo që a ka një limit morali i orgazmave të shumta? Pra, çfarë rrezikesh janë këto për lidhjen kur raporti për shembull ky çuni ishte 1:8 e kishte raportin. Tash unë nuk e di në rast se ky djali po tregohej ose po mburej ose ishte një pyetje më tepër për anën e humorit apo ishte megjithmonë një shqetësim që ai kishte. Unë do ta prezumoj që ishte një shqetësim që ai kishte. Kështu që megjithatë kam qeshur kur e kam lexuar, dhe prandaj e zgjodha sepse mu duk jashtëzakonisht shumë interesante kur e pash. Kështu që ajo që do i thoja këtij çuni tjetër që partneria e vet paska 8 orgazma gjatë kursit dhe ky çuni merr ka 1, do i thoja që djali prezantou se kush e di se sa fan sa ke. Domethënë jam e bindur që shumë femra do duan të të njohin ty tani. Vjesht po ndërrojnë ta dinë se kush je ti. Kështu që kështu që un jam shqiptare Ledion, meqense më pyete. Jam e lindur dhe rritur në Tiranë. Po, jam me origjinë po më pyet tani? A, shumë personale kjo. Kështu që ideja ishte kjo, pra që ky çuni që bënte këto 8 orgazma që jepte partneres është fantastike. Nuk kam çfarë them, qoftë partnerja e tij ishte kështu multiorgazmike, sepse ka vajza që janë goxha sensitive dhe japin goxha përgjigje. Ato mësohen, e të kuptojmë këtë, janë edhe një çik mësuar dhe praktikuara tash. Seksi është inteligjencë dhe praktik. Praktika e bën perfekte, kështu që është çdo gjë domethën bashk, nuk është një gjë vetëm, është një pjesë, një vend ku shkon, jo një gjë që bën. Është te për femrën po flas, se ka shumë, është shumë, po nejse çrëndsi ka kjo. Ideja ishte domethën që ky djali që jepte 8 orgazma dhe kishte këtë vajzën që ishte multiorgazmike, bravo qoftë te gocës, ka gjetë një partnerë që e ka për jetë dhe kjo jam e bindur që e pëlqen shumë te çunin. Për atë djalin të cilin tash flasim për një mashkull normal. Unë nuk e di që ka në një moral që nuk kam lexuar me të drejtën me në një vend që them që unë do jap kaq orgazma dhe për vete do marr një, apo është ndaluar që t'jap kaq orgazma dhe për vete do marr një, apo duhet. Ajo që dua të them është që nuk kam lexuar diku, nuk kam një fashikull apo një bibël apo një kuran apo një libër fetar, tash se s'desha ti fusja këto termat, që ta di që këtu është e gabuar kjo gjë apo nuk duhet bër apo parimisht kjo gjë nuk bën apo një kod. Kështu që për atë djalin i cili arrin të performojë aq shumë dhe arrin ta kënaqë partneren, bravo qoftë, na tregoj çik sekretin, dua ta di, kështu që do ta them me të madhe pastaj, sigurisht që do thruaj anonimitetin, po ta them me të madhe hapat që ndjek hap pas hapi. Në rast se ti e bën këtë gjë një herë në kaq kohë dhe partneri është kaq gëzuar, tash i partneres unë i them që e dashur, ti duhet ta shpërblesh këtë partnerin tënd, domethënë të paktën 2-3 ditë të ardhshme duhet i bësh ugojore pafund, edhe pa asgjë në këmbim, domethënë që ta kënaqësh qoftë ai është aq i mirë sa të ka dhënë 8 orgazma. Kjo është ajo që dua të them, por në rast të kundërt, në rast se ka momente që tash femra është kaq aktive dhe thjesht nuk është e domethënë unë e shikoj edhe këtë si konsiderat më tepër, nuk e shikoj në anën e moralit apo çfarë i bën lidhjes. E shikoj në anën e konsideratës, prandaj tash në konsiderat për këtë eksperiencë fantastike, për këtë përmbushje seksuale fantastike, ajo për 2 ditë të ardhshme duhet të jetë për vetëm gojore fantastike, aty ti plotësoj çdo lloj fantazie. Por nuk është puna vetëm aty, nuk dua ta nxjerr në këtë prizmë. Ajo që desha të nxjerra ishte domethënë që në rast se ajo domethënë e shikon këtë gjë, e duhet ta vlerësoj, pra kjo ishte ideja. Dhe mashkulli në rast se ti ke fuqi djalit ja për 8 orgazma, të lumt, do të përulemi ty domethënë që jep 8 orgazma. Në rast se ajo pastaj ti mbaron për një edhe nuk e më fuqi edhe ajo të kërkon çudira pastaj, atëherë unë të them që merr atë wantin e zakonit epshit, atë dvoçkin bukrin që është shumë si rose, vëre në karikim dhe jep janë dormin qik lubrifikant dhe thuaj vazhdo dhe këtheu nga nga tjetër e flipas, dhe se kjo është mëse normale. Po, unë besoj tek përputhja seksuale të dy partnerve, këte besoj.